Thot profeti alayhi salatu wasalam musta'in billah dhe mbështetju Allahut. Pra jo vetëm që të bësh sebebet, sepse ihris ala ma yanfa'uk, pra angazhoju me atë e cila të bën ty dobi ka të bëj me shkaqet, pra bëj shkaqet, përfitimin e suksesit, të mirësisë, të përfitimit, të mirësisë. Pra bëj shkaqet, bëj sebebet. Pra jo vetëm që bëjmë shkaqet, por i mbështeti me Allahut subhanahu wa ta'ala. Wasta'in billah, dhe mbështetju Allahut. Pra besimtari do të mbështetet në gjithçka Allahut subhanahu wa ta'ala, sepse çdo mirësi, çdo sukses nuk është prej vetes së tij, nuk është prej zgjuarsisë së tij apo meritës së tij, po është prej Allahut subhanahu wa ta'ala, prej mëshirës dhe mirësisë së tij subhanahu wa ta'ala. Pra besimtari është gjithmonë mesatar, i mbështetet Zotit të vet dhe po kështu bën sebebet. Bën sebebet dhe i mbështetet Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo mbështetje është qoftë para punës dhe qoftë pas kryerjes së saj. E kështu i mbështetemi Allahut te baraka ta'ala, sikurse e lexojmë shpesh herë në surën Al-Fatiha çdo ditë, disa herë në ditë, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë.